Aleatët Europian të Amerikës ndoqën me shqetësim shpërthimin e dhunës në Kapitol ditën e mërkurë. What happened today? Ajo që ndodhi sot në Washington nuk është as pak Amerika. Definitely. Kjo demokraci... është më e fortë se sulmuesi dhe ata që shkaktojnë trazira. Randalira. Në një postim në Twitter, kryeministri britanik Boris Johnson e quajti dhunën të turpshme. Ministri i Brendshme i Britanisë fajsoi për situatën presidentin Donald Trump. His comments directly led to the Komentet e tij quan drejt për drejt në dhunë. Deri më tani ai nuk ka arritur të dënojë dhunën dhe kjo është plotësisht e gabuar. Në një postim në Twitter, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg shkruante: "Skena tronditse në Washington, rezultati i zgjedhjeve demokratike duhet respektohet." Një zëdhënës i sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara tha se është e rëndësishme që udhëheqësit politik të kenë ndikim tek ndjekësit e tyre dhe se është e nevojshme të tregohet përmbajtje nga aktet e dhunës. Udhëheqësi i Izraelit shprehu mbështetje për Amerikën, aleatin kryesor të vendit të tij. Demokracia amerikane më ka frymzuar gjithmonë. Palishmëria dhe dhuna janë e kundërta e vlerave për cilat ne i njohim amerikanët dhe që izraelitët i ushqejnë. Kryeministri indian Narendra Modi shkruante në Twitter se procesi demokratik nuk mund të lejohet të përmbyset përmes protestash të palishme. Ndërkohë rivalët amerikane shfrytëzuan ngjarjen për të ironizuar Washingtonin. Në një fjalim televiziv, presidenti iranian Hasan Rouhani tha se kjo tregon se sa e brisht dhe e ndjeshme është demokracia perëndimore. Në një deklaratë autoritetet në Venezuelë thanë se Shtetet e Bashkuara po vuajnë të njëjtën gjë që u kanë shkaktuar vendeve të tjera me politikat e tyre të agresionit. Kina u përpoj gjithashtu të shfrytëzojë ngjarjen në një tjetër drejtim. Mediat kryesore në Shtetet e Bashkuara e kanë dënuar një zëri këtë si një incident të dhunshëm, duke përdorur fjalë si bandit, ekstremist, shkeles të ligjit dhe turp. Por çfarë fjalë përdorën ata për të përshkruar protestuesit e dhunshëm në Hong Kong? Ata thanë se ishte një pamje e bukur dhe i etiketuan protestuesit e dhunshëm si heronjë të demokracisë dhe thanë se populli amerikan qëndron me ta. Zëvendësi ambasadorit rus në Kombet e Bashkuara Dimitri Pelinski e krahasoi dhunën me revolucionin e vitit 2014 në Ukrainë. Në një postim në Twitter ai shkruante: "Fotografi të stilit Majdan po vin nga Washingtoni." Aleatët e Shteteve të Bashkuara ndan ndihmën me shumë amerikanë që shihnin dhunën tek shpalosja në zemër të institucioneve të saj demokratike. Por shumë prej rivalëve të vendit po i përdorin ngjarjet si një mundësi për t'u hakmarrë.